boni një 3-4 të kisës, edhe po investojmë pare, me ref a i një angrë gugjin e kari. Allo, allo, Klevjo, qka po ban bre vlla? Qysh je? Ku je bre gangë TikToku dje pasha familji? E, vlla, desha me të vetë për diçka. A ti bre qo qaj fajirin po du me nëzonë. A ti qo kua? Në Lisbon ashe vlla. Ku në Lisbon? Ore vlla në Portugali. Ka një i muaj aty që tel aty me live hub është. Tel me live hub është ka një muaj që ti Portugali? Ore vlla aty e ke. Qysh more kanë një muaj që atje unë se di. Që tash po nis na. A je ti fajerja? Po unë jam. A ti je fajerja? Po më unë jam. Ha ha, pasha familjis po më besue. Qysh më re sot kam lyp me e bo një foto me ty, qysh që të gjeta. Ma i mirë je pasha familjin, këtë Kosova po dal. Mos thoj e kuqa karit, që ta pari i ke pri meje, me shku me qi një pidhi më të mirë, Lisbon, edhe për Kosovës me të hangër kuqa karit, më ke mu. Po kusha? Po kusha brashja? Këtë me posh për shisha botre. Për push. Në të për që do. A shë kena me të bo, më shisha në orën dhe më shazode. Shqetra Max Kozaku, mram. Shku një që tash, jam mërë dha ka qenë një pim dha i djali dha. Knea një dha u sqarova me dha. Po nëse që të bëj me tim, se në shajta Kozakun, si i qitë rëp. Kozakun e kena shak. O një s'ta qifsha moda O ti motrën qifsha, pill ta qifsha ta që atje. shira. I të hakaret, ja. Ti të hakarin, ti. Ti të hakarin. Dukesh ti nga ajo adresa, me një vetëm live. Me hangër kara pjedh motra, ju qifsha motra një të parë ju. Puna është hale dini me live up, bëni si pidha nane, që s'ku talon. Me fjalë i qi bre, krejt, në shërë për qimi të ka famë. Që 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 prep. Fu qifsha bre, pasedër, qifsha familje. Oh brother, one paper please. One paper, paper. Se e pa fshyrë telefonin. Se ka rëpsi në lokal. Bram, brother. Are. Oh, obrigado. Obrigado. Ah, tu, Philippines? Philippines? Where are you from? My face is Philippine. Where are you from? Philippines? Maximum people are told me the Philippines look like Philippines? Philippines. Yeah. E, mram, kush është e banditit? A shitu e ka shtëpia? A shitu e ka? Qoja bani, shitu e ka shasoten. Shitu e ka shtëpi? Po më shitu. Bëj shitu a. Po shitu. Po kësaj brashja. Ti më zbejt poshtë, më shërëp ke bo dhe të erdha sipër. Shpit për poshtë, të përgjigj telefon me në dhonë porë, se ne i ke bërë. Po kësha? Kozaku të pati këtë sebi drejtare, sa perdhe. O babo qa ma bena me qinenen. O sa qengen. Shasu të pas bëjtë për 3 sekonda. Ka me hy me ena, ka më ka qa vjerë ndërqare. Ka më ka qa vjerë ndërqare. Ja, rëp në pjesë e ma që telefoni bre. Shasu të po nuk zbëjtë për 3 sekonda, ka më ka qa vjerë ndërqare. Ja më të djegë telefonin, si a që e blej tjetërën. Që ku i kam lekt. Sa lek i që kush e moment? Hello, baby. Where are you from? England. What about you? Oh, na plastic car. Oh, I've been in before England. I love England. Oh, qisha. You do? You like England? E garët. Sa kish atje? 1440. 1440. 50, 100, 150, 200. 150, 300, 350, 400, 450, 500. 500. Apo si 50 çdo? 500. 1, 2, 3, 4, 5, 600, 1, 2, 3, 4, 5. 700, 1, 2, 3, 4, 5, 800, 1, 2, 3, 4, 5, 900, 1, 2, 3, 4, 5, 1000, 1, 2, 3, 4, 5, 1100, 1170. Robt e motrat. 1170 robt e motrat. Isha dje 1440. Robt e motrat më kanë vjedhur lek. Po, robt e motrat sa pas ke marrë gjuhë, o kar. A mos kanë vjedhur lek, marë. Ja mos ishe 1170. Si ja kam qirë, jo. 270 euro po s'kam marrë gjuhë. 300 euro për i ti. Pa les vjen leku kene, ti e marrë kash si më na mojt. Ja si kari, kena shnetin. Qaj për qaj që janë? Kam harxhu dje lek shumë. Harxhova dje lek shumë, isha me i pjell. Isha shumë e shtrenjtë ajo. Ah, sa kishte si arab dhe kishte motorën në mall. Po jo më se s'janë qaj që për qa kajnë, thoni, për që qaj që janë 1100 e ca janë, se e di unë. Qa e keni? 100, 200, 300, 400, 500. 1, 2, 3, 4, 5, 600, 1, 2, 3, 4, 5, 700, 1, 2, 3, 4, 5, 800, 1, 2, 3, 4, 5, 900, 1, 2, 3, 4, 5, 1000, 1, 2, 3, 4, 5. Qaj që janë se në rrëdit bulit. Qa karin? 1170 euro janë. Ka tani, o dhe ma që janë. Harrova kartën më gjithë. Qaj që më po. Po kam ja 2500 euro në TikTok, s'po di si mi heka shifsharët. Ka vdek Mikeli, u është ta plasi kari. Kam prej shumë i kam shirë për gati 300 euro. Kam shi motrën më ram, jetë Pepsi, jetë party. Pa ne me qifsha, pse ta hoqa këtë follower, ta shiva motrën. Pa ne se ta shiva fëmin, ta shiva fëmin e vogël. Rëpshime angleze. Amerikane. Hajde jo, është qifsha rëp, tash i ta e kisha follower, kam shirët. Ha, qifsha rëp. Ta ka po zoti respekt. Ja kam qi motrën në bord. Ja si ka e pash kjo në shtashën, kishte qenë taman me i dorë mrapa, kishte po aksident, kishte ngel me i dorë djali i ri. Po i ka se i kam qi rëp me qit leku që ka bo lekun. Ja kam qi motrën. Në rajon të Korsajon si vari garës, po i ka se ja kam qi rëp. Aty do harqi, su kam harqu. Ata kam vujt 12 vjet burg rëp të mo. Sa kam vujt aty burg rëp. O balla, ku jetë qifsha rëp, ti qifsha këtë familjen. Ta qifsha qikën e vllajt. Thuj ati Rozori, ti qif, jo qi kosovarët në pjell. A më keni pas ja u qi rëp, ju shaj tanë ditë ju qi motrat. A jeni pas... I ka se na qave kajnë, 1200 na qave kajnë, o tham janë 1000 catin për mu kajnë pjell. Po në disa le kam argju mra me pal kari. Na qave karin. Që ke rrët kari djere. Po s'ket italian ta mashtrista. Ciao. Ciao. Hey, do you like yesterday, girl? You see, I see you. When? Yesterday, girl. Oh yeah, I think so. Yeah. Ka kështë të po mrëm dënimin kjo, o gar. E, ja shova lojkët. Yeah. I don't remember. You like, ha? Që nga pilli mirë, kështu për ta shikosh nga ana e mirë. Se unë me Nga pallë kari kjo, po këna rrujti karin ar burr. Këna qau karin mër burr. Po i se na rrujte karin, na rrujte pallë kari, a rap kari. Puoi fare un match? Ha? Kari mër burr, që janë tjera ty telefonit ere. Unë keni qa karin ar. Okej, see you, go, go, se të qiva rap. Het, qifsha rap. Ta kaloj se pa ti qike të rap në djell. Qifsha rap me thënë famë ty se pa ti qike të rap në djell. Rap qime. Qifsha rap në djell. Me ta kaloj, pse për loj për më do mund qifsha rap, ma gjajt më qishet pjell. Kam qi modën ty dhe lojës. Unë ja qi rëp ka shurrelsit, edhe kush hy ke lëpi ka shurrelsit. Ja qi këtë rëp të motrat. Ja u qi rëp kush rëp të po ka shurrelsin. Ja qi këtë familjet. Vje keq ju kam shajt për ju qifsha motrat. I t'ja si qiva, i t'ja është i pa qiva. Ama, Morning. në gjithësi su ka qerët. Ciao, Ben. Si su ka qerët. Të dëgjoj. Shiko se ma i të zgjosh, hajtë se foli, Aj, maj. qa? Qa të roba? E, të rashtë, po të. Kjo gara qifsha rap ma të foto, qifsha familjen. Jo ta qifsha motrën. Ja re rep qi mashko. Se bu foto në këshurinës. Jam lokal, jam e zhurë ma dy se si rrinë. Qa ma se pa të si e rap të rap qimi, ko ti e një se ta shiva motrën. Pas ma i leje t'ju në qa me bo se po ti shi këtë rap. Se ta shiva motrën. E se ti shiva rap ty e ty. Uj të fe koko. Se ta shiva kosovari, i kurva, i kurva, i një shima rap me se zak, se ju e keni bo trendit. Ju femrat kosovare keni bo trendit, se po i shihen dhe shqiptarët. Ma rap e me se zak. Ju kanë po juve, e kanë karin e mirë, mora ratë dhe se zak. Që kuri po kanë. A ku ma fut karin pjell bre. Pa stomaku po më dhem fort. Ka, sa ma shti karin pjell. Se zaku rapi qinë fort. Shkojnë e takuar dhe Shqipërisë. Unë ta përvojmë edhe ne të karin, ta përvojmë ne të karin e Arabi, se thojnë të Kosovarë se ku qinë fort. U shifsha rëp, u shifsha motrat. Ja, Sa të ftymi i ka borë se ta rogar. Ja kam si modën në ekrane. Ja kam si rëp rogar. Ani, se ta shiva rëp, digane, dil jashtë, ti shiva rëp, dil rëp shi mashko. Ta shifsha modën jashtë, jashtë shifsha rëp, shifsha familjen. Jashtë rëp të shim, hap adres femnit, shifsha rëp. Zvjezë rëp, pjellë rëp. Qa bësh ti, ma gara, jam si. E pas ke deli kundër ujtit, po, rob. E, ta shiva modën, ti shiva rëp, ku i ke? Ku i ke ta shiva modën, tjerë, kë Rambo. Shifsha rëp. Se ti shiva rëp, ta shiva modrën, ta shiva familjen. Si sa që rëp shimi moshkulli, ani, pidhi rëp, e që shqipe ka pidhi rëp, se hyn live, hyn live e bos si femre, ti në tjerë foto femre, si që kush kifte? I kës ta shiva rëp. E kam telefonin kundra ushë. Mos la që unë. O, la qjani, pa qa makina t'joni dajë, zë shoku. E kam parasysh për Ti shiva rëp, ti ta shiva motrës, kam internet, ik se ta shiva motrën. Rëp qim, Kristi, ik se ti shiva rëp. I edhe rëp. Ma të shipa, qa bosi ma pa shkujt e rëp për burr. Po me banej Shqipëri una. Po me nërë familje, unë s'kisha hyp në herë makinë 10.000 herë, është vetëm makina 20 e sipër. Po që do kot me makina të uja? Golf 5, Golf 5, pa e kam bler dhe, pa e ke në gjuhën video. Ta shierë motrën të kja, ti bëj llapë në pjellë. Ti e kësitoj pjellën. Ja hënë kësha pjellën, kështë di sa i kullo pjelli. Ku i kullo zyshës 38 vjeç, më kajtë motra stati, qa pjelli mund ta kesh. Tani të re. Ta shiva mo, rrisi rëp qima ti. Rrisi ta shiva motrën. Ti shiva rëp. Rëp shi. Po motrën me mojë për shirë o karë. Si s'po bo mo dërman që kjo. Të merre i peshqir ti shirë rëp. Se e dëpsua, pishe e di mëra Adnan, mo ta qifsha familje. Ti qifsha rëp, ti e rëp qim kosovar, ti je serb. Ti je serb. Ti e di serbishte ma mirë se serbi, unë ta qifsha serbin e motrës. Ti qifsha këtë që kem fisë në Kosovë. Ishte ta qiva motrën, se ta qiva familjen. Rëp qim, qifsha rëp në pjellë. Motër qim. E rëp qim, njeri pas tjetër. Kam kush e di çu kam bërë gabu këtu shkajt për ditë. Ti qifsha këtë rëp. Për ke, hajde shife ti pjellë motrën, pjellë motrën dhe shife. I ka ti me shkoljen kese ta ke mosa motrën. Rëp shkërdhim. I ka se u qiva rëp, dela ti dela ti, aha. Pse pas ka që shkojnë kjo aha, se ja shoqja ime. Mos je ti më, mos kja pa adresë fikse, ti mydo. O ina ikse ti qiva rëp, do më drejtore ta qiva familjen. Po që e mashkull vjo rëp qim, qifsha familjen. Alo. Qifsha rëp të dhe ty. Kurva. Ma që janë kajnë, o, Albik se ta qiva motrën Albi. Ti shkërdhevër, alo. Ua, përshëndetje. O, ai shqiptara. Po, shqiptare jam edhe gjithmonë rri në live-in tan. O, faleminderit, të zoti. Pri ka je? Prej Kosovës, jetoj në München. A, respekt. O, ha, o, ha, po që ishe me që të adresë feka, mos e kishe hap ti vdeksh, vdeksh o zot. Shas, A mund shos e me, ke hap me, ti. me bo një lojë, veç ashtu O, e të bajmë pa hajse. respekt. Vetëm mos Jam leca, shumë e mos dobët leca për ty. komentet, mos e merr me të legenat. Jo, mos tanin, e di unë Respekt. komentet çka janë. Respekt edhe për ty. Si pja kalon? Si është ale, më kjo të fol me mua, është ale, thot. A se shasa të fol me mua? O thënë për ty është video. Si pja kalon? Mirë, si kalon ti që po bën? Mirë që qështot. Ka pak live. Na, po ku jeton? Në München. Ku i bje ke në Gjermani? München në Gjermani, po. Okej, ta bona follower, vetëm se ka nevojë se mirë. Po, faleminderit shumë. Ua, njerëz Fire ma ka bën follow. Ka gjame, s'po i shpon. E Kosovë si, ja? E Kosovës, po, Drenicave. Respekt. O, Drenicave, ka në Burnesh. A, pa duhet, Respekt, duhet. respekt për Drenicën. Faleminderit shumë, respekt edhe për ty. Tek, pse qesh ti, me, pse i të kesh ti, ja të kesh një poshtë, eh. Sa me mek i fajri. Oh, sa me mek. O njerëz, a besoni krejt video që i shot Fire, shumë më pëlqen që shtramnon njerëz. Kesh, kot po, ku di unë për çka kesh, se unë të ne taman kesh, çka ka me kesh, të ne serioz. Ku bëj me kesh, bëj me kesh. Oh, me mek i fajri. Ki me mek mua. Është Sa i qartë është. Tash e ka dele apo ai do ai do futë ai me kesh. A janë dele që do të bëj ashtu. Ju e kam këtë programin këtu, Po çfarë programi e kanë se më kanë të bë delet? Ngohet tjetrën? Okej, më po atë të kesh, nuk është të kesh, e duket si dele. Ngohet që tash të një. Të rrishu plok. Po ja, më sa është plak, është ndryshme është plak. Po zi, që shtu të më ka orë. Qëre një tjetër e kam? Sa e mirë kanë amor, burr, sa e bukur kanë në fytyrë. A venin? E pa, a, dhurata. Po. Ju si keni jemi dhurata një njerëz të mirë, është e vërtet? S'm ka pëlqy kur emni jem me thonë drejtën. Pa edhe unë e kam emrin e vjetër i lojsh, unë e kam emrin Gjemal. Serioz? Po, serioz. A më the se të njëjtë për të... a Unë më the të se tham fajr, apo ki qef me thonë që maj. Po, gjo, qysh dush ti? Sa që është mërzi të shpirt. E, A... Shini lujen pak. a ke video si jeton Gjermania? Une? A, jo, nona eme, ti për ty se me ty më të fol. A. Nona eme jeton në Shqipëri. Ua, sa njeri të komentu vanzin. E, a ke shumë vite në Gjermania? Po. Shumë vjet kam. Shumë bukur Gjermania. Ju nuk është, nuk më pëlqen me thonë drejtë. E, Se është shumë njerëz janë shumë janë ftohtë. janë shumë të ftohtë, janë katastrofë. Qysh janë njerëz atje në Spanjë, a në Jam në Portugali. Portugali. Qysh janë ata? Atje janë ma të qeltë. Po shumë njerëz këqija, o Krisel për zoti familje, faleminderit, doli kafja. E, a je martume me kë jeto me familjen? Po me familje jetoj, edhe martune jam. A ja, a ne martume? A, më po më shpresat. Sa është mos je single. Po dhe ti, po kishe femna shumë. Unë shkaj kum po... Jo, kam pas eksperiencë, unë jam kon kërkim të eksperiencës jetës. Sa më shumë femna do të më po, se kam pas kandidu për pornostar, po s'ma pranun kërkesën. Jo, po bëjmë. O njerëz, hajde! Los Leute, gibt's mal S'ma pranun Gas. kërkesën për shkaqe gjatësisë sa i shkurt, tha. Do të me kon pak Jo, më i nuk gjatë. jeti i shkurt. 1.77 jam, tha, do të me kon mbi 1.80, tha. Po jo, bre, 1.80 jam une. Nuk je 1.77 ti. 1.78, 1.77. E s'ma pranun kërkesën për pornostar, se tha i për këto tjera ti për plotësosh kushtet për gjatësinë, seks, për madhësi, për këto sen. Po dhe se kesh i shkurt s'pranu po të pornostar. Na kish ba zoti rrës. Ishe se më duket si dele, ishe se bëjnë si më kanë dele, be. Këta po vërtosin, këta po tranuhen. Po jo me zemër, ishe ta. Snipe! Snipe, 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 snipe. Po brother. Express. Si, Expresso. Ani pa luq, ka ta me dala vetëm me po. Pa erë, faleminderit shumë, kalo bukur. Hajde, mirë pafshim. Mirë pafshim, ciao. Ja ma qa fëlej qamil, e me gjina. Se ma e shaj, se shaj. Qere në rëp qima, si qive rëp, qaje ti dhe thot ndjeki për herë. Unë o qif sha rëp, faleminderit që më ndjek. I qyrit rroda kare, kredër me nërë familje, u qyrit kare, o shoku. Po që shtu i qit madhe, që shtu i bje me kalu pastaj 500 vetën, no plak. Si i qit rëp, si ta shaj tjetër unë. Aja thot ndjeki për dit, aja dik edhe ku jam, Portugali. Si qive motër, no plak. Po edhe mos me ndjeka, si ta shakëm vajzën ujë kat. Qyrit rroda kare me rëp shpijere. Se qini motrën pjellë, burr. Lë që po i shokon që tu e ka, po se më që qërët kari une. Po mos e le edhe e shon, edhe e shon, ja shajde. Po ja tu nis vllai vetë shoku, se ja shak kot tjetrit motrën. Pa lidhje fare. Tak vjen që tu të kap, ani që tu herë thot, a të ka boj që që kjo vajzë? Jo, po qysh pse e shajde kot thot? Psa, s'ka vllaje burrën e sena. Po jo pa të se s'ma kari mu, po pse ma shaj si që na është shoku, njerëz më ndjekin mu. Nasha më ndjek vllai vet, nasha më ndjek burri vet. Thot çka peshqimi ka na ma shajti kot grun. Unë ta ndjek për ditë. Mi se pa ti qire rap të rio. Ta qiva motrën, ta qiva familjen, se e hulla pitonin, të qifsha rap. Se ti qiva rap. Pjedhë rapsh. I Kështu tha Kledio, kështu tha Kledia është ai, se po ti qire rap. Pjedhë rapsh. Tha Kledio, se po ta qi motrën. I tjerë rap qim ti use, sa ja ta kam qi motrën në bllok. Sa ja ta kam qi familjen. Sa ja ta kam qi motrën, qifsha rap. Qifsha fisin. Pjedhë rapsh. Do mua beta rap qima do. Se ma mato sot i bie do, me dorë me foton e Kosovës, po jarë. Që, që ka Kosovë, po lene Kosovë, po sa lymë. Lene me shkreti, se jam mytë në borgje o shoku. A shpyt në borgje i shkreti. Po i këma së hajdi më i që shiva rëtina, ta shiva motrën aty, ane, ane i kështë ti shiva, po të shiva mashko. O gos! Kështë ta shiva motrën, ta shiva familjen, ti shiva rëp. Kështë ti shiva motrat e vogla, ti rem besat e vogla. E di që jam të pësu, ta shifsha motrën. Ta shifsha rëp, biordi. Shka më emër kesh? Shka më rëp qim? Shifsha rëp, biordi. Olá, Hola, hi, where are you from? é Portugal. Oh, Portugal, me from to Portugal. Ah, Po, po, po. Ku ka pa muskë tua? Po ma ti dy zonë. bom dia, Sheila. Tu speak português? Speak Jam po português? fit motrës tate. Si a portugueso, poquito, poquito. Ah, eu sou brasileira. Oh, hola. Hello, here, here. Qifsha motrën. A tua, Lisbona? Queres batalhar? Onde tua, Batalhar? Lisbona? Não, Santarém. I këse të kam qirë, diljo. Próximo de Lisboa. Ja, ga rëp qime, që tu unë atje ty më pjellë të rëpë to. Tre ditë më arë, se po ti qirat. Qëva u? Pa si se bi. I këse ti qiva rëp ty, me këse të vimë të lëftë. Pa e këma se ti kam qira që agoesi, pa e këse po ta qi familjen. E ga Kosovari, e ga Koqevari, e ga rëpjellë rëpsh. Që e ke po atë emër ashtu rë, më të qilë. Që tha të vi, tham në Lisbon, tha jam afër Lisboni, ose ja shqipa motra. Do pillin e motrës tone. Du zakonet e motrës tate, ti që tha ja do ashtu. I kështë ta shqipa familje. Do vi, tha, po vaj mërkaj, së të mërë me ta. Gjem një pjellë, hajde rëpshim blok, jo, është qifsha, rëp, po si su lodhë, ju qifsha familjen, ju qifsha motrat kurva. Ngere tu kap maskari të më bursa, u kam qi motrat më burë, jam lotë u qi motrat e juja. Ta natën si rëp qima më lidhi, gjithë natën. Gjithë natën si rëp qima. Hi, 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 where are you from? Serbia. Serbia. Okej, ja po ti Majko. You? No, papo. E ka të ta qiva rëp, ta qiva mo. Shanja rëp qime. Ja kam therë më që të du ma therë dhitje, ti bëj dy. T'ja qimo të thyrë rekord. E ko Leo se ta shiva, ta shiva motën Leo. Leo, emër rëpqimash, emër pjellropshash, emër Leo. Vëjti mu, e imagjinoj me donë njoni me emrin Leo gangster. Shia motë, mos me ta mush menjen. Ku të thoj, ej, ai Leo, a ke kujdes nga i Leo, edhe me kone gangsteri, nga që është emër Leo, i bëse pe ashirë. O Flavio, ose Flavio, Flavio emër rëpqimash, emër pjellropshash. Ore, o me thonë, o vlla, është ai Flavio, ore, du me pas kujdes. Kush, pa kush pja qi rëp Flavios, or burr? Kush ja qi motrën Flavios? Emër Flavio, emër gangster, qia rëp. A e kupto ti apo jo, ore? Jena qim 2026, s'kam qu në herë një jetë time me qenë një me emër Flavio, emër gangsteri. Vetëm emër pjellash. Jo qifsha motrën, i ko Flavio qifsha rëp. I ko ta qifsha familjen. Neri, Neri është emri vjetër. Kam po bëj fyt pillit motrës tate. Pillit motrës tate i bëj fyt. O vino trujt zoti. Martina emri mirë. Martina s'është emri i keq. Se ta qiva rëp dore, pjellë rëp, më tha, qa mami im drejtar, se ti qiva rëp, të ta pos blok. Që edhe i heroina, pas ta kam qi motrën blok. Ha, qoj, a ke byll, që edhe emri im drejtare. Që e pas ta qiva rëp, po të qi mashkull. Ta qiva motrën. Baby, ka të që është dashnia, ikim diku lart, e qina na përpira. O vetëm ty të dua, o vetëm ty të dua, dua, të pi alkohol e nisa për inat, doja me e qi, po nuk mu qo të kari, kena harru që kena kalu bashk, se herë me me shëngoj, po prap tash po do me mor mbyth. Hale qoj ina, po s'ta kam qi motra, ha po qoj e qifsha rëp, së qënë, po rëp qi mashkull. Qoj e po s'ta kam qi familjen. Mbaroj, thot. Mbarove fijesën. Po qa fijes kari mërë burr? Po qa fijes kari mërë plak? Po i gara por se do përfunoj bari karin, me ne rracë thuj. Do rri me shqiptarë, si mushi menes shqiptarë, s'mo martu. Jega të keqen vllai. Janë ba njësoj femna dhe meshkuj shqiptar njësoj janë. Fund audienca. Pidhi motrës tate, Spanjas. 15.000 kanë mram live. Pa, ka ora 1 e natës. Pa, fund pidhi motrës tate, Spanja. Kam qenë në Spanjë, ju kam qi motrës shqiptarëve. Ju shasha gjithë ditën, gjithë natën, dhe më të fol vja qi motrës në Spanjë. Qa po në vlla njëri, qa po tjetri, shka po pa për vlla njëri, shka po pa për vlla tjetri. A i bëjmë i foto njëri, a i bëjmë i foto tjetri. A për rëp qima se ka edhe qëtu në Portugali shqiptar. Ka edhe qëtu. Ka edhe bole shula qëtu, pidha rëpsha. Ku i keni ata kushorit? Si thuni na njëri, shko pa kap një. Ha? Po që do në vlla, do t'na fusin ne i dhikut, na qirap, na leje shesh në tokë. Ha, kari mu, dhot që qa bënim TikTok. Ai ka punën e vet, unë kam punën time. Qifsha motrën pidho, ta sim ku je qifsha rëp. Ty kam fiksim me ta qi motrën, kam thonë. Po nuk kam bo moderator me ta qi herë motrën. Pidha ropsha. Se me se pja qi rëp, do asaj atit Erionis, thash asaj. Erdhe kjo rëpqimi, ku është ky? O ti mos e shif me synin e bythës, o ti X-Men. Po no djalë taman e kar. Palare djalë taman se ke 4 vjet kari dishin e rotë ta pranoj me emrin, o rrët kari. Baj qik rap me sedër, mos e bani rëp qima. Pranon goja se ja se të pranova të qif sharë, dik se ta qiva mu rëp qim mashkull, ma dres femne. Bani qik çuna taman e por mos e bani rëp qima, shifare taman pidh rëpsh. Si 14.000, pse nuk u 14.900? 14.000, mashtrus pidh rëpsh. Ka fakti të rëp qim, se kapi njerëz screenshota, janë video gjana që kanë ndodhur mram. A e si e ke TikTokun, o vlla? Çdo sekond, çdo lloj gjoje e ke je në vëzhgim. Padroma, respekte. A si ta shiva motrën ty, ja. Pa blok. Es tash, ja pa adres tjetër. 15 po ka probleme, po nuk e di që ka TikTokun bllokohet në herë. Bllokohet në herë, po nuk e di, më blloku më telefonin, më thosh që u bërë, më thosh më blloku adresën, gjeci. Amelia, Lia, respekte. Përshëndes zemra, më përshëndes. Asa e mora vesh tash se më përshëndet. E mora vesh, s'ke nevojë 10 herë, na rrujtje kari, se shohun. Se s'jam qarë. Ja blok ta shiva motrën. A shef si ta jep me fakt unë, ina pidh rrupshi. A thosh, që më dhja kjo drejtore, po s'ta kam qirë blok. A është se ta futa blok, ta shiva rëp. A është se ta shiva motrën, jam njëj me fakt unë. Qëta se kam e kam rëp. Po, të shi motrën, të shi familjen. Ta shift motrën që mali, Italia, ti shif sharp ke shtëpia. Ta komandoj motrën karo ka, jam bo tortori latineve, bom tortori dhe shqiptarëve. Ja u fus motrat, ja u torturoj motrat, o rëpqima. Bom totar, o pidha ropsha. U shiva motrat. Përshëndetje bro, përshëndetje. Motra shima. Telara qifsha, rap, blak, rap qim. Jashtë, qifsha familjen. Për shakar me ju. Qova herë se isha në stërvitje që marri karin. A stërvitja si gjë. Hello. Hello, you okay? Se shani babin, e për ashtë që ju thotë gëzimi. Se shani babin varni, yes, I'm okay, where are you from? Where? England. Na plasi kari, 2 orë me fol, go si të qiva rëp. Qiva fisi. Respekt o soli. O badi boy, ku je ta pa ta pofsha motrën, ku je? I shifsha, thash mos ke kjo ka majerja tjetër, thash ka doli këtu. Aleksandra, merci, thank you. Unë ja shirëp ka shurrelcit, e u ja shif mi dhe veshit, ja u shirëp, kush rri ke live ka shurrelcit, ja shi motrat, ja shi këtë të shtëpisë. Hallo? Alo, gumore. Alles gut? Good. Shyshi gumore here in Germany. Where are you from? Frankfurt. Where are you from? Frankfurt. Where? Frankfurt. Frankfurt. Yeah. Qa ke gumore atje në Frankfurt, e? Now we go Supermarkt. Po klinik s'ta shiva motrën. Pas ka follower, guy. Do you show me your face, show me. You can see on my Sa profile. Rega se pa të qia filin ty, po më ha kari, mu me papa. Kam unë ta, kam të rezil të pa profilin. Sa ka, Unë kam 400 sa mi vetë aty në follower, të arrejë.